Punojësit e qendrës shëndetësore epidemiologjike kishin parashikuar sot një protest pasi nuk kanë përfituar pagat e vijës së parë të luftës kundra COVID-19 dhe nuk janë paguar për punën jashtë orarit. Por, si pasojë presioneve që u janë ushtruar, të paktën sipas kreut të sindikatës, ajo nuk është zhvilluar, ndërkohë që paralajmëruan se do të futen në grevë. Sipas Zia Hahysës, kreu i sindikatës së shëndetësisë dhe punonjës pranë kësaj qendre, që prej 26 nëndorit, grupi i punonjësve nuk ka marrë ende pagat e tyre për sa i përket punës së kryer jashtë orarit. Ata kërkojnë pagesën për orët jashtë orarit dhe pagën e premtuar për punën në vijën e parë të përballjes me COVID-19, gjë që ju premtua, por nuk e kanë marrë. Vetëm zbatohet vendimi i Këshillit të Ministrëve numër 207 datë 10/3, zbatohet urdhri i ministrës i datës 1/4, të morim shpërblimet se me pushime këta nuk ne i kanë dhonë nga koha tërmetit deri sot kemi punu nga 60 orë në javë, nga 40-60, do më thoi kemi bo 150% punës, plus më sënë e ditë e fesë është diur, në vetë për vitri kemi pas pushime. Zia Hahysa thonë se përshkak të presioneve të ushtrua nga drejtues të laboratorit, punojnë si sot nuk u bashkuan në protest, por janë në mbështetje të ti. Unë dhe pres 3 ditë, reagimin e qeverisë, reagimin e ministrisë, reagimin e drejtorive, me gjithë se drejtoresh e operatorit ka ardhë në bonim ledhje, ja thot gjithë, neve nga anë tjetër në thonë, ju kini drejt, i ke drejt, ke punu, po të shikë këte punë e zhjithë drejtoresh e juaj me jurisin, të shikë ose unë të shkëti them falë këtyne që këta të shkrujnë emrin tem, se në fillim nuk e pranova unë emrin kërë më thonë të shkrujnë emrin ta të lene këte punë, unë nuk e pranova mu bo pjesë me shqit punojësit, me gjithë të punojësit të shikë janë tristi, nuk mund t'i mërë për, nuk mund të them pëse zdole. Gjithë rrinë pa punë mërenë, po nuk dalin tërë. Nga ana tjetër, ai u shpreh se do të presë vetëm 3 ditë që të merre masa për zbatimin e urdhrit të kryeministrit dhe më pas do të veprojë deri duke u futur në grevë. Nuk e realizoi se kishte shumë ndërhyrje nga përgjegjësit dhe nga shefët. Nuk i lënë punëtorët presion për largim nga puna nëse dilin nga rruga, nëse shkonin në kamër. Të gjithë kanë presion, nuk dje ishin gjithë për protestën edhe ishin përgatitur gjithë për të ardhur këtu. Dje erdhi sinjali, hesni hyni herët në punë, laboratorit hyni herët para se vjet zjaj që të keni hyrë rënë me zili më. Edhe sot unë shkova aty, më doli ish përgjegjësia e laboratorit, thot nuk kanë këta janë të kënaqur me punëtorët e mi, ku shkuam aty ata kanë 100 halle, po thot i zgjidhun, unë jam për të zgjidhur, nuk jeni ju sindikata, jam unë. Këta nuk e njohin sindikatën. Gjatë 2 muajve të fundit, ata ndodhen në vijën e parë të rrezikut nga COVID-19. Pasi u duhet të jenë në kontakt me personat e mundshëm të preku nga koronavirusi. Hahysa me kolegët e ti kanë pritur pasagjerët e tragjeteve dhe kryeni kontrollet e tyre kundër COVID-19 dhe kanë arritur deri tani të kryejnë 40 tampone në ditë.